Travel Club on air. Ne kemi të ftuar sot Ilva Leskaj, në fakt është ajo që ka hapur një salon bukurie për kafshët i quajtur Furia Toiletage, e thash mirë? Toiletage. Toiletage. Dhe kujdeset për çdo katër putrosh që i shkon aty dhe dëshiron të zbukurohet. Ilva, faleminderit që gjete kohën, të jesh me ne sot në studio. Ju falenderoj për ftesën tuaj. Dhe është kënaqësi gjithmonë të flasim për kafshët. Si ka nisur dita sot? Ke lënë takim me ndonjë katër putrosh? Apo i ke shtyr për më vonë? Atëherë i kam shtyr për më vonë, sepse para ditë isha e ftuar këtu, kështu që për mas dite kemi punë me punë. Okej, shumë mirë. Sa e nevojshme është që edhe kafshët të kenë një qendër estetike? Nga lindje gjithë kjo ide për të sjellë diçka të tillë edhe në Tiranë? Atëherë, unë këtë profesion e ushtroj prej 10 vjetësh në Francë dhe tani kam pak a shumë një vit e pak këtu në Tiranë. Kështu që pse jo, por derisa e kam ushtruar andej, pse jo mos të bëjmë dhe një salon estetike dhe këtu në Shqipëri profesional. Okej. Okay. Që do të thot, ti ke studiuar për këtë gjë? Po. Kam studiuar. Sepse duhet ta theksojmë shumë mirë. Ka nga ata që thjesht bëjnë prova në qenin e tyre dhe më pas hapin një qendër estetike, por e rëndësishme që duhet të jetë profesionale çdo gjë. Kjo është normale, sepse të gjithë jemi amator të diçkaje, por kur hym në gjërat e profesionalizmit, është e detyrueshme të paktën në këtë profesion të kemi diku një standard të njohim mirë kafshën dhe estetikën e saj. Pse është e rëndësishme? Është e rëndësishme sepse të merresh me kafshën nuk është e thjeshtë, duhet të njohësh psikologjinë e kafshës, duhet të njohësh mënyrën e qethjeve për çdo lloj race, duhet të njohësh disa raca që nuk qethen asnjëherë, që këtu kam parë shumë gjëra që të kanë habitur shumë. Shumë, kështu që është e këshillueshme vërtet, po nuk është një shkollë një javore, as një muaj, është një shkollë vërtet që duhet bërë shumë gjatë, minimumi është një vit. Okay. Sepse duhet të kesh shumë praktik. Okej, okay, dhe përveç se ke studiuar një vit apo kam studiuar një kam. Ti ke punuar edhe 8 vjet në këtë profesion, kështu që besoj vin me shumë besim të gjithë ata që ka një kafshë pjake dhe duan që ti bëjnë qefi në një farë mënyre. Mendoj se po, dhe më thënë, mënyra se si punoj, unë kam një, është një pasion i imbi mbi gjitha. Jam shumë e qetë në këtë punë, kam shumë durim në këtë punë, po përderi sa kam studiuar, kam punuar 10 vjetë andej, kam dhënë mësim 8 vjetë në Francë, në këtë profesion, mendoj se njerëzit e kam kuptuar deri diku kalitetin e punësime. Okej, çfarë ofron një salon bukurie për kafshët, për shembull për gjithë ata që ndoshta po dëgjojnë tani edhe dëshirojnë që të sjellin, ndoshta sapo janë bërë të zotët të një kafshë shtëpiake? Atëherë, ky unë ofroj për disa, janë për racat të ndryshme, për shembull janë të gjithë racat që nuk qethen, për racat e mvaja, nuk qethen, por u bie shumë qimja, dhe më thënë, është për heqja e qime së ngordhur. Të flasim më shumë për grupin 5 të qenve primitiv, si që shakita, aski, spitz, shoshou, të gjithë këto, nuk qethen. Okay. Sepse kam shumë pyetje të tilla, do të thënë që më telefonojnë, u bie shumë qimja, duhet të thënë këto raca nuk qethen. Çfarë bëhet në këto raca? Atyre vetëm u hiqet qimja e ngordhur, sidomos është ka më tepër. Ka një taktik për këtë gjë? Ka një taktik për këtë, është kjo është një normale. Bëhet 2 herë në vit rënja e qimes, normalisht është 2 herë në vit, por përderisa rënja e qimes është e lidhur dhe me dritën dhe qenë që qëndrojnë në shtëpi janë të lidhur me dritën artificiale, atëherë kemi gjithmonë një rënje qime. Okay. Dhe me thënë, këshilla e tyre është përveç se të vinë disa herë në salon për të hequr vërtet atë qimen e madhe, por këshilla ime është që duhen krefur dhe vetë ato në shtëpi. Okay. Që të mos kenë shumë qime. Okej, okay, duhet kenë disa pajisje besoj për të... Po, një krëhër. Një krëhër që janë apo safat varen nga racat. Pastaj ka dhe racat e vogla që normale atyre që uritet më shumë qimja që duhen qethur në mënyra të ndryshme sipas sezoneve, sipas mundësive të njerëzve, sepse ka disa që janë shumë në punë të angazhuar, nuk kanë kohë të krejnë qenin. Nuk është e thënë që duhet krehur për ditë, e kuptoj. Por duhet
të krijojmë pak interes për to. Megjithatë, shumë vëmendje. Po, dëshiroj që t'ju pyes, duke qenë se keni pasur një eksperiencë edhe në Francë dhe jo pak, por afro 8 vite që keni punuar në një profesion. 10. Okej, 10 vite. 8 vite kam dhënë mësim. Ka dhënë mësim 8 vjet dhe 10 vite ka punuar me kafshët në këtë profesion, pa. Ilva. Ç'po na thuash nëse mund të ti krahasosh se si trajtojmë kafshët ne dhe si trajtohen kafshët atje? Atëherë, njësoj, këtu jam pak më shumë të përgdhelur. Oh? Pak më shumë të përgdhelur. Këtu kafsha hyn atë si fëmine shtëpis. Dhe me thënë, qështja është që kafsha vërtet është një pjestar familje, por nuk duhet të trajtohet si një fëmi. Është më i lumtur kur është në botën e ti, se sa në botën tonë. E para, e dyta, këtu ka tendencë që t'u japim për të ngrënë të gjitha çfarë ham ne. Okay. Dhe kjo nuk është e mirë për shëndetin e tyre. Këtu problemi është që ka shumë qen obez. Do të thotë që nuk është e mirë për shëndetin. Okay. Këto shumë mirë, këto janë probleme që shumë mirë mund të flasë edhe një veteriner. Patjetër. Por unë flas në kontekstin që ti kam parë, në ai sa kam parë unë, domethënë është një problem i madh. Dhe duke qenë se është obez, domethënë që ai nuk ka as ftohtë, plus që i veshin dhe një pullover sipër, domethënë që ai lëshon qime 3 herë në ditë, 4 herë në ditë e gjithë ditën. Okay. Domethënë këto janë të lidhura të gjitha bashkë. Sa informacion kanë të zotët e kafshëve shtëpiake që ka që din shumë? Ka që nuk nuk kanë fare informacion dhe mbajnë thjesht. Jo, domethënë nuk kanë informacion ose janë shumë të zënë në punë që nuk kanë kohë të merren me gjëra të tjera. Domethënë përkupimi për tyre është po t'i jap për të ngrënë, ta nxjerrë në xhiro dhe kaq. Okej. Se a është një shërbim luksi apo jo? Çfarë mund të themi për këtë, Ilva? Jo, atëherë nuk mendoj që është një shërbim luksi, mendoj që është një shërbim i domosdoshëm. Sepse për shembull kemi një racat e vogla. Një kanish, një shih tzu, një lhasa pso, një maltez, bishon të ndryshëm. Kto janë që uritet qimja shumë shpejt. Atëherë nëse neve do t'i lëmë pa krehur, atëherë fillojnë të qimja bëhet me gogla, me nyje. Nëse nuk i krefim akoma, atëherë kjo gogël do të shtrëngohet deri në lëkurë, sa krijon tërheqjen e lëkurës, ose kur i lajm nuk mund t'i thajmë mirë, atëherë fillojnë problemet e lëkurës prap. Kështu që është e domosdoshme që duhet të kemi një kujdes për to. Okej, a duhet të ketë ndonjë rekomandim nga veterineri nëse i nënshtrohet shërbime dhe estetike apo nuk është e nevojshme? Veterineri është komplet një profesion tjetër për tjetër me estetikën. Domethënë nuk ka lidhje fare, sidomos këtu në Shqipëri, nuk ka as në shkollën e veterinarisë nuk ka një degë për estetikën. Domethënë është një profesion krejt tjetër, komplet tjetër. Dhe që mungon në një farë mënyrë trajnimi atyre që mund të kenë edhe qendra të tilla estetike. Mund të kenë mungesën e trajnimi profesional. Po. Okay. E the me bindje, po. Me bindje. E thua me bindje sepse ke studiuar dhe ke dhënë. E the me bindje sepse unë nuk kam bërë vetëm shkolla, vetëm të qeth. Nuk është vetëm kaq e thjesht. Domethënë të bësh një shkollë të tillë është që kur qeni hyn në derë, domethënë mënyra se si duhet të sillesh ti me të, mënyra se si duhet ta kapësh nga toka ta ngresh mbi tavolinë. Okay. Mënyra të lidhjes në tavolinë, pse e lidhi, mënyra të komunikimit me të. Unë në momentin që jam me nerva ose nuk jam mirë në gjendje, të gjitha energjitë e mia transmetohen te qeni dhe ai nuk është i qetë në punën që do bëj unë me të. Ilva, jemi në studio me Ilvën që ka në fakt një sallon të tillë estetike dhe bukurie. Ju vetë çfarë marrëdhënie keni me kafshët? Unë jam shumë e lidhur me kafshët. Keni vetë kafshë shtëpiake? Unë kam dy, po, kam një çift kanishësh të zi që dikur kam kur isha në Francë kam bërë konkurse me të që kam fituar shumë çmime. Ndërsa tash janë të mëdhenj, janë 10 vjeç që kemi lënë këto atë konkurseve. Okay. Sa e kupton një kafsh kur hyn në salonin e estetikës që do të marrë një trajtim të tillë? Ju jeni marrë nga afër prej shumë vitesh me kafshët. A e kuptojnë ata që janë në një territor të tillë? Atëherë, kur vjen për herë të parë nuk e di se çfarë është. Domethënë është një gjë që dhe e gjithë loja aty është në komunikimin që bëjmë për herë të parë me qenin, edhe me macën. Edhe me macën, po ka një karakter tjetër, nuk po flas shumë për macën, ka një karakter tjetër.
pastaj kur vjen për herë të tjera, varet nga komunikimi i parë, nëse gjithçka ka kaluar mirë, atëherë gjithçka ka kaluar mirë. Po, nuk mund të them që ka edhe nga ato që nuk e pëlqejnë klahen, kur nuk u pëlqejnë, nuk u pëlqejnë. Por nuk mund ta marrim si një tragjedi. Okej. Okay. Është thjesht edhe neve s'ka pasur raste që kanë ardhur në sallon dhe kanë ikur pa marrë shërbimin e duhur vetëm për shkak të tekave të Jo. Okay. Jo, sepse është një komunikim që neve duhet t'i mësojmë kafshës që neve këtu nuk jemi për t'i bërë keq, është diçka që duhet të kaloj por me mënyrat e mia, sigurisht. Okay. Është një gjë që duhet bër, duhet kaloj. Pastaj duhet parë që në seancën e dytë ose të tretë që vjen ndihet më mirë sepse ka kuptuar që këtu është diçka relaksuese. Okej. Përveç qimeve, qetjes, zbukurimeve, bëni dhe krehje për qend. Unë bëj të gjitha modelet sipas standardeve të racës. Okej. Okay. Domethënë piksynimi im është t'i japësh një identitet qenit. Pedikyr, manikyr bën. Atëherë. Jo nuk mirë deri aty, por prerjen e thojve sigurisht sepse këto verifikohen në çdo servis, verifikimin e veshëve normalisht, po këto unë në tek veshët bëjmë vetëm epilimin e qimeve që janë në veshë për disa raca, sepse disa nuk kanë, ndërsa kur i shoh që janë shumë të smur nga veshët, atëherë i drejtoj te veterinerët sepse nuk janë kompetencat e mia, okay. Dhe unë nuk hy në kompetencat e veterinerit. E kuptoj. Tek salloni juaj vijnë edhe mace, apo jo, çfarë shërbimesh marrin më shumë macet? Atëherë, sepse mendoj janë pak më delikate? Problemi i macës është rënja e qimes gjithmonë. Më shumë problematike janë persianet, ato që kanë qimen më të gjatë, që u mblidhet më shumë te barku apo edhe në anë të tjera gjinitale, ato vijnë më shpesh. Më thën për t'u krerë, por dihet që vetë Zoti duhet të bëjnë më shumë kujdes, duhet t'i krejnë më shpesh, se sidomos çdo gjë fillon nga sa më i vogël të jetë kafsha, si për qenin dhe për macen, duhet t'i mësojmë me të gjitha proceset sa më të vegjël të jenë. Dhe kështu jemi më rehat në vazhdim. Domethënë nuk ka problem as për Zotin, as për kafshën, sepse e kupton që është diçka normale. E kuptoj. Shumë njerëz bashkëjetojnë me kafshët, han, pin në një ambient me to dhe besoj edhe këshilla juaj e parë është që ta mirëmbajnë dhe është le të themi kaq primare mirëmbajtja e kafshës që bashkëjetojnë me njerëzit në një ambient. Sigurisht që është primare, por problemi është që duhet të vendosim dhe pak hierarshinë në shtëpi. Domethënë hierarshia është domethënë se kush komandon në shtëpi është alfa, siç është në botën e tyre dhe pastaj janë kafshët. Do të thotë që qeni nuk mund të rinë në tavolinë me njerëzit. Okej. Domethënë qeni duhet të hajë mas së Zotit. Për të kuptuar se kush është i Zoti dhe vendin e tij në familje. Okej. Kjo dhe çfarë dhe nuk i bën mirë nga ana shëndetësore që t'i japim të gjitha çfarë hamneve poshtë. Domethënë kjo nuk hyn në mirëmbajtje dhe në dashuri, sepse po nuk i dash për të ngrënë, nuk do më doj ai. Domethënë s'ka të bëj fare me dashurinë. A ka edukime të tilla? Ka edukime, ka edukime të tilla. Unë sugjeroj. Atëherë unë sugjeroj të gjithë ato që kanë kafsh mbi të gjitha qenë. Në edukimi fillon që 2 muajsh, deri në 4 muajsh janë 2 muaj fatale për të mësuar shumë gjëra një klysh. Okay. Normalisht një klysh duhet të rri me nënën e tij deri në 8 javë. Domethënë është minimumi sepse nëna e mëson klyshin. Dhe ai është më mirë nga ana sociale. Dhe në momentin që kemi bërë vaksinën e parë, atëherë duhet të fillojmë të njohim klyshët me ambientet e jashtme. Duhet të njohim me zhurmat, me njerëzit, me qenë të tjerë, me të leura, me zhurma motorrësh, me zhurma makinash, me të gjithë ambientin që na rrethon. Nuk duhet të krijojmë vetëm sepse këtu është një krijuar një, është i vogël akoma, nuk duhet ta lajm. Është i vogël akoma, nuk duhet ta nxjerrim. Jo, në momentin që ka bërë vaksinën e parë, qent apo macet mund të lahen, por macet nuk është shumë e domosdoshme se është macet lahen vet. Por për qent 2 muaj fillon edukimi, deri në 4 muaj është shumë e rëndësishme. Okej, okay, një këshill për gjithë ata që janë duke na ndjekur tani dhe që kanë një kafshë shtëpiake në shtëpi. Sa mund të parajgjykohet një gjë e tillë, sepse ka shumë njerëz që mund të thonë shumë mirë se nuk i frekuentojnë as vetë qendrat estetike dhe jo më të gjej kohën të çoj qenin apo macën në një qendër estetike. A keni pasur raste të tilla? Atëherë, të gjithë ata që nuk kanë kafsh në shtëpi ose që nuk kanë pas kontakte, nuk mund ta kuptojnë. Domethënë dhe as nuk kemi pse të lodhemi, të mbushim mendjen, është diçka që nuk mund ta kuptojnë sepse nuk hyn në botën e tyre. Atëherë kaq.
Në momentin pasaj që mund të kenë dhe ka shumë që thonë, unë s'mendoja kur të kisha një qenë në shtëpi, ndërsa tani që e kam, jam të shmendur mbas ti. Mm-hmm. Por duhet kuptojnë që dhe qeni dhe macja janë një terapi për njerëzit. Okej. Okay. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për jetën e vetes. Dhe është njohur dhe shkencërisht që është një terapi për njerëzit. Mendoni se qent janë më të lidhur me të zotët apo macet? Atëherë macja është më independente. Mm-hmm. Kupton se është felin. Është më independente, ndërsa qeni është më i lidhur dhe varet dhe neve se si i krijojmë lidhjet me të. Që të vogël, gjithçka fillon nga mm-hmm. klysh. Okej. Okay. Gjithçka. Okej, okay, macja duket se është më e pavarur. Është më e pavarur, është më independente, është në vendin e vet kur të doja ajo ta përgzelim, kur të doja ajo të haj, kur të doja ajo. Mm-hmm. Sepse hynëm në botën e saj filine. E përmendëm fakt edhe pak më parë ku 50% qent janë të lidhur me të Zotin, ndërsa macet tek diku tek 12% sepse ju mjafton ajo rehatia që krijojnë në shtëpi. Përveç qenëve dhe maceve vjen ndonjë kafshë tjetër për të marrë trajtime vetëm qenë dhe mace. Jo. Okej. Okay. Qenë dhe mace për momentin është shumë mirë. Është një edukat që po hyna vash a vash. Dhe me sa duket, ma është sa na the edhe pak më parë, që kanë nisur të apërqafojnë shumë mirë. Po, po. Ata po, që zotrojnë një kafshë shtëpiake për t'ju dhuruar, le të themi, kafshëve të tyre një shërbim të tillë. Po, jo, ka filluar. Është një edukat që ka hyrë vash a vash, po është një edukat që është automatikisht e akseptuar nga njerëzit, sepse duke parë qenin e tyre që është gjithmonë në gjendje të mirë, është gjithmonë i rregullt, për kafshët e mëdhaja, do të flas për racat e mëdhaja që nuk kanë rënje qimesh në shtëpi, të gjitha këto, atëherë automatikisht njerëzit kuptojnë që është një shërbim që duhet bërë. Okej, shumë mirë. Tani ndonjë mesazh për gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe që kanë një qen apo një mace në shtëpi? Atëherë më shumë kujdes për qenët tuaj, filloni edukimin sa të jenë sa më të vegjël. Mundoni t'i krifni një çik më shumë. Dhe pa diskutim që Ilva do të jetë në shërbimin tuaj. Gjithmonë. Me shpasioni... shumë kujdes, me shumë kujdes edhe diti trajtoj sapo fusin këmbët në salon, no, për ta marrë me qef të gjitha të trajtim që do marrë. Ilva, falenderoj shumë që ishe me ne në studio. Falenderoj dhe juve. Edhe të urojmë shumë suksese vërtet edhe punë të mbarë. Faleminderit. Në këtë punë kaq simpatike që bëni. Okej, ne do të shkëputemi këtu për pak minuta dhe do të rikthehemi sërish në Travel Club.